Kultivimi i kanabisit në vendin tonë është kthyer në një shqetësim kombëtar dhe ajo ofron sot vetëm kriminalitet përballë situatës që po kalon Shqipëria e ku klasa politike e ka kthyer në akuza dhe kundrakuza këtë fenomen. Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka vendosur që të thrasë një mbledhje të posaçme Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Çështja e kanabisit është realisht një problem. Është një çështje që lidhet me veprimtarinë kriminale. Është një fenomen serioz, është një fenomen që ka marrë për masa padyshim kombëtare. Pikërisht për shkak të përmarrjes të marrjes këtyre përmasave dhe të shqetësimit që tashmë është jo vetëm nga agjencitë gizbatuese dhe inteligjencës vendit, por dhe ato partnere, unë kam vendosur që së shpejti të thrasë Këshillin e Sigurisë Kombëtare për diskutuar në lidhje me problematikën dhe mënyrën se si neve duhet ta përballojmë këtë sfidë serioze në vendin tonë. I pranishëm në një leksion të hapur me studentët dhe pedagogët e Universitetit Luiç Gurakuqi të Shkodrës, Nishani u ndal edhe tek reforma në drejtësi, për të cilën ai tha se miratimi ishte një hap i parë, por nevojitet tashmë implementimi i saj. Reforma në sistemin e drejtësisë është një nga çështjet kryesore, është hedhur një hap shumë i mirë që ka të bëjë me hartimin e legjislacionit, ne kemi kaluar për paketën kushtetuese, janë paketat e ligjeve që hyn së shpejti në fuqi. Problemi më i madh mbetet hapi i dytë, që është më i rëndësishëm, implementimi. Ne gjithmonë problemin e kemi pasur me implementimin e legjislacionit, mënyrën se si funksionojnë mekanizmat. Unë kam ngulur këmbë tek procesi i legjislativ që të jetë konsensual, pikërisht për këtë fakt që procesi konsensual do japë garanci që mekanizmi do funksionojnë nesër. Alarm kombëtar numri 1 i shtetit e cilëson edhe krimin e organizuar që rrezikon të depërtojë fuqishëm në të gjitha hallkat politike dhe ekonomike. Natyrisht nuk është se lindi sot krimi i organizuar në Shqipëri. As dje. Por po bëhet me shpejtësi, po kthehet në një lloj institucionalizimi, se nëse individ bashkohen në grupime dhe këto grupime të krimit të organizuar fillojnë hyn në politikë, fillojnë të hyn në ekonomi, fillojnë ndërhyjnë në përdorimin e aseteve publike, fillojnë hyjnë dhe penetrojnë në elementet më të rëndësishme që ka një shoqëri, atëherë krijohet një rreth, krijohet një rreth i cili e fut dhe e mbyt pasaj shoqërinë dal nga dal. Duke kërkuar angazhimin e të gjithëve, veçanërisht elitës së vendit për punuar në zhvillimin ekonomiko-social dhe procesin e integrimit, presidenti kujtoi se të gjithë kemi detyrimin për të dhënë kontributin tonë. Në fund Nishani u vlerësua me titullin qytetar nderi nga Këshilli i Qarkut për kontributin e tij të vazhdueshëm në stabilitetin politik dhe proceset që ka kaluar vendi në këto vite.